i trazuan ujrat pak ditë pas i festuan ditëlindjen e tretë. Banët e diasporës që qeveria e Kosovës i lqoj në treg në gusht 2021-ës, mbushën datën e maturimit për ato trivjeçare, që këtë muaj morën këstin e fundit të interesit dhe investimi original ju këthyje. Për këtë njoftoi shefi i kuletës së shtetit Hekuran Murati, që u krenua se me to rriti zhvillimin ekonomik të Kosovës. Parat e investuara i patën shfrytzuar për të ndihmuar qindra biznese prodhuese në rritjen e kapaciteteve prodhuese. Por këti reagoi sa kaq paraardhësia e tij nga LDK-ja Hykmete Bajrami, që akuzoi Muratin për mashtrim. Shkruan për bonot e thesarit të diasporës dhe nuk përmend asnjë numër, asnjë shifër, asnjë. Taman postim për të mashtruar. Përplasja virtuale e tyre vazhdoi edhe me akuzat e tjera për njëri tjetrin. E mosdhënia e statistikave për këtë lloj të letrave me vlerë të borxhit, për çka u patën ndarë 20 milion euro, për një ekonomist është tregues se ato nuk arritën nivelin e duhur të investimeve. Jo kampanje duhur për njoftimin e qytetarëve, qoftë rezident ose jo rezident, për t'ju treguar mundësinë e investimeve, po edhe t'ju sqaru mënyrën se si funksionon. Si pas ti, edhe kamata prej 1.2% për bonët 3 vjeqare e 2.2 për ato 5 vjeqare, ndikuan për mos interesim nga mërgata. Norma interesit ka qenë jo konkuruse në raport me depozitat që bankat komerciale kanë ofruar në treg, ku këto banka komerciale janë vetë distributor. Kthimi i interesit për parat e afatizuara u bë çdo 6 muaj e pagesa për bonat 5 vjeçare do të vazhdoj deri në arritjen e periudhës kohore të paradakorduar.